Prokuroria e Gjermanisë së Lëndit Saarland bashkë me Prokurorinë Kosovare janë duke kryer disa bastisje në disa qendra të ashtu quajtura call center në Prishtinë dhe Ferizaj. Hetimet kanë filluar në drejtim të veprës penale mashtrim të kodit penal gjerman dhe shpërlarje parash. Bastisjet janë kryer në qytetin e Prishtinës në dy lokacione, ndërsa në qytetin e Ferizajt në katër lokacione. Me vendim të prokurorit të prokurorisë speciale, të dyshuarve u janë ngrirë të gjitha llogaritë bankare, biznesore dhe ato personale. Prokuroria Speciale Kosovës ka njoftuar se në bashkëpunim me Prokurorinë Gjermane janë duke zhvilluar aksione të bastisjes në disa call center në Prishtinë dhe Ferizaj. Prokuroria Landit Saarland të Gjermanisë ka filluar hetimet në drejtim të veprës penale mashtrim të kodit penal gjerman dhe aksioni është duke zhvilluar në disa shtetet e Evropës, pjesës e cilës është edhe Kosova, thuhet në njoftim. Prokuroria Speciale Kosovës po ashtu njofton se nëse zbulon fakte konkrete, do të filloj hetime ndaj pronarve të këtyre qendrave në teritorin e Kosovës në drejtim të veprës penale shpërlarje parash.